Rezultatin unë besoj nja 5 gola do të jenë inshallah në favor tonin. Nashta na një bota të din që ekzistojmë dikun. E Turku shteti mik e respektujmë e kejt, po fitorja jonë do të jetë inshallah. Normal nga një menoj që 2-1, po inshallah 2-0 edhe na fitojnë në penalla. Na fitojnë në penalla, menoj. Se i kemi lojtarë pak ma special për penalla. Türkiye 2, Kosova 1. 2-1. Për Kosovën. Për Kosovën, po normal. Nëse shkon në penallti? Penalti Kosova fiton. 3-1 po shpresoj. Nëse shkon në penalla? Ja, penalla fitojmë. E kem Muriqin plus e kem Saipin. Ma shumë s'na vyn. A ka shans me jap golla më shumë? Inshallah 10 i japin. Nëse bojnë lojë si me Sllovakinë? A po mendoj që ka më shumë golla, po edhe turqit janë më të mirë. Mirë, mirë. A vëden, Me rëndësi janë më të fitore. mirë se Slovakët. Dëshira jonë është fituese veç sen. Normal. Po brengos është atmosfera e zymtë. Po halo herët është. Po bota prej mëngjezit çohet me festue. As më shumë na çfarë Po ku çfarë? ndeshje historike kena për kampion botnor, na shëtitje zakonshme me një flamur që është tak tuk, kur A gjaj. ka gjasa kjo që jenë si shtet miqësor? Po Normal. pres me fitue, të paktën minimalisht me fitue. Të paktën minimalisht. Nëse shkon në Fitore. penallti, ka gjasa Turkia apo Penaltia gjithmonë është lloto. Penaltia është lloto. Inshallah shkojnë në penalti. Inshallah. Inshallah fitojnë. Faleminderit. Sukses. Fitore. Për Kosovë, Kosova. Inshallah. 1-0. Për Kosovën. Për Kosovë, Nëse shkon- normal. Nëse shkon në penallti? Me penalti do kolektivit Kosova. Normal. 3-1. 3-1 për Kosovën. Po, pa tjetër. 2-0.